Secretary, practica ndërprerjes me forcë të fjalës së kujdo qoftë që merë fjalën këtu në këtë tribunë duhet të marri përgjigje me kalim në votim. Kjo lloj praktike nuk mund të legalizohet dhe nuk mund të vazhdojmë tutje. Parlamenti është vendi ku secili thot atë që mendon dhe secili mbron pozicionin e vet. Ndërsa spostimi fizik nga karriget drejt folësve dhe ulërimat nga vendi duhen sankcionuar me kalim në votim. Ju lutem shumë, mbajeni parasysh të gjitha.